Horoskopi për ditën e martë, 4 janar 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, duhet të mundoheni që të përshtateni me një periudhë ndryshimesh dhe zgjidhjesh. Do t'ju duhet të vini rregulla brenda jetës tuaj, si në sferën sentimentale, edhe në atë profesionale. Demi, do të keni ndikimin e favorshëm të planetit të Saturnit gjatë gjithë kësaj të hëne. Me shumë mundësi do të vlerësoni më mirë disa ndryshime të rëndësishme në sektorin profesional. Binjakët, duhet të mundoheni që të rini larg nga aktivitetet apo vendimet që kërkojnë shumë përkushtim gjatë kësaj të hëne. Parashikohet që të përballeni me një sër ndryshimesh, ndaj duhet të kushtoni më shumë rëndësi të ardhurave tuaja gjatë kësaj dite. Gaforia, duhet të lini pas shpinë të gjitha situata tensionuese gjatë kësaj dite, duke u përshtatur me disa raporte që ju kanë munduar. Sa i takon sferës së ndjenjave, parashikohen zhvillime të rëndësishme. Luani, do t'ju duhet të prisni gjysmën e ditës për të pasur zhvillime pozitive sa i takon ndjenjave. Mundohuni që të ruani qetësinë dhe ekuilibrin në familje dhe në punë. Virgjëresha, do të përfshiheni nga një periudhë tejet me fat, e cila do të përfshijë të gjithë sektorët e jetës suaj. Mjaft e favorizuar do të jetë kjo e hënë, sa i takon sferës profesionale edhe nga pikpamja sentimentale, sidomos për çiftet që kanë kohë bashkë. Peshorja, do t'ju duhet të planifikoni të ardhme në bazë të kërkesave që do të keni. Kjo do të jetë një periudhë mjaft e rëndësishme sa i takon ndjenjave. Akrepi, do të mund të mbështeteni në pozicionin e favorshëm të yjeve për shkak të pranisë edhe të Saturnit. Në sferën profesionale do të riktheheni në lojë. Shigjetari, do të jeni në ndikimin pozitiv të Venusit ku do të arrini të çoni deri në fund një sër çështjesh të rëndësishme. Përkushtimi maksimal gjatë kësaj periudhe kërkon që të ruani qetësinë në çdo sektor. Briciapi, do të përfitoni nga ndikimi pozitiv i Saturnit gjatë kësaj dite duke arritur destinacione të rëndësishme. Parashikohen rezultate mjaft të fryshme në sferën profesionale dhe atë të ndjenjave. Ujori, duhet të tregoni kujdes lidhur me shpenzimet gjatë kësaj të hëne, duke mbajtur nën kontroll financat tuaja. Lidhur me disa konflikte të së kaluarës, do të arrini që të gjeni një zgjidhje. Peshqit, parashikohet një periudhë mbushur me ndryshime sa i takon fushës të ndjenjave. Nga këto ndryshime, nuk do të mbeten paprekur as disa çështje profesionale.